Pallati më i ngushtë në botë. Në fund do habiteni se sa metra katror është. Ky që shihni këtu për momentin është apartamenti më i holl në botë. Merreni me mend. Gjerësia e tij është vetëm 2 metra i gjysëm, parafërsisht sa trashësia e shtyllave që mbajnë pallatet në Shqipëri. Por le të futemi brenda. Dera është e ngushtë dhe shkallët janë shumë vertikale, por fal kangjellave të vogla mund të mbahesh, sepse ndryshe nëse rrëzohesh arrin poshtë deri tek asfalti. Sa po futesh brenda, duhet heqish këpucët, sepse në Japoni është si dhe në Shqipëri, në Kosova po Maqedoni dhe Malizi, që opingat i le tek dera, dhe edhe këtu sa po hyn i le në një vend të posaçëm, tek hyrja. Pastaj, kur ngjitesh, është gjithçka si një shtëpi normale, le themi, eh? Ka dhomën e pritjes, që po të vinë në një shok që kalon peshën 100 kg, më duke se s'ka më vend pastaj. Por ka edhe dhomën e gjumit, që normal, nuk është për 2 metrosha. Ka kuzhinën, normal, në miniatur. Ka edhe banjon, por duhet të futesh për bri. Dyer dhe çdo gjë është njësoj si shtëpia e xhuxhave. Po shikoni, ka edhe një vend për mysafirë, ja, këtu. E di që nuk është për ata që vuajnë nga klaustrofobia, po ç'ti bësh? Këtu në Tokyo ka 37 milion banor dhe nuk ka vend për të jetuar. Atëherë, pallati ka 4 kate dhe secili kat është vetëm 11 metra katror. Pra, njësoj si një dhomë gjumi në Shqipëri. Pallati është rreth 15 metra i lartë dhe taracën, le themi, e përdorin si depozit. Tani, nëse do të shkoni në Tokyo, unë shtëpin ja u gjeta. Qiraja është vetëm 270.000 lek në muaj. Shpresoj që të mos qëndroni shumë gjatë, sepse mund të ktheni të krusur. Ditën e mirë dhe pushime të këndshme në Tokyo.